Zgjedhjet e 6 marsit për Lulzim Bashën më shumë se një rezultat elektoral për forcat politike. Ka për qëllim synimin e treshes Rama Meta Berisha për shkaterimin e partiz demokratike. Për herë të parë pas dorhiqës si kretari grupit parlamentar, në kratë bashës u shfaqë deputeti Alfred Rushaj, me demokratët e degës 4 në krye qytet, basha denoncoj qëllimin e kundërshtarve të Selis Blu në këto zgjedhje. Edi Rama, Sali Berisha dhe Ilir Meta janë bërë bashkë për të shkatruar partijin demokratike. Se cili për arsyet e veta, që pengesa e vetme për të rivendosë sundimin absolut për Edi Ramën është partija demokratike. Teksa në Komisionin Qëndror të Zgjedeve registrojë koalicioni mes Komisionit të Rithë dhe Levizje Socialiste për Integrim, Basha tha se për para që zgjedeje do t'je në 6 mars më e Berishës dhe Metës. Mundë të rrimë të heshtur, mundë vendosim mos fut të futemi këtë betejë, mund unë lëm lëmë Ilir Metën që me dorën e sa liberishtës të marri prap votat demokratësh e ti qojte Ilir Metë a kytë pas e ti qojte Kedje Rama, se këto janë zidhët. U shprej bindur se partia demokratike është e vetë me opozit për shqiptarët. E kam një detyrim ndaj vuajtjeve, sakrificave dhe kontributeve të qindra mira demokratëve që më kanë besuar dretimin e familjes të tonë politike. Dhe kjo është arsyja përse së tërhichem e nuk do të, të tërhichem dhe e sa gjithë së bashku të japim kësaj familje politike dhe Shqipëris fitoren që meriton. Më e të intes, kërësia partiz demokratike miratoj gjasht kandidatot për zgjedet e pjesme të gjasht marsit. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.